në qëfëse këtë e kanë thënë moderator, ne dim shumë mirë, njofim shumë i tregun, edhe njofim shumë mirë që në qëfëse moderator influencues, edhe pagesë dhe jetën që bëjnë, Këshu që që e para punës u kënë pozicionin që të thonë të tjerëve ikni, për dirës ata janë aty edhe bëjmë pazarit e tyre, dhe me këtë loj gjëje kjo është edhe një loj mënyre për të se thuash ata e din që brënda diskutimit është dhe funksioni i klikimeve, si duhet parë dhe konteksti ku është, i klikimeve, i shikoshmërisë, i qëfarë nëzit, po të, të marrësh këtë si mision që të nëzisësh anti për mua quhet anti shqiptare. Do të thonë e kemi momente tona edhe ju keni pas momentin tuaj dhe unë që her pas herë në të vërtetën tonë, sidomos njerëzit që kanë qenë më shumë televizion se unë, kur je i vërtet i vërtet do tësha edhe edhe kur acarosh me këtë vend, sepse është normal të acarosh me një gjë që e do, si ta acarosh me gruan apo burrin në shtëpi. Kështu që është normale ta kesh, por nëse ti e merr si mision këtu për mua është mision anti shqiptar, edhe për mua është mision edhe etike. Shko, A, nuk poj, për të thuan për të thënë tjetërit. Naturisht ki, nuk kemi as takrin, as dëshirën, as do një qëlim, as detyr për tja atribuar e... Shko pyte është nga niset, në qëpëse niset nga personali është sepse... Por është ere në Shqipëri, që në televizion të flitet, relativisht e re, në Shqipëri që në televizion të flitet për ikjen në vetë vete. Shqiptarët ka nikur, ka, ka ikur një numër jarë zahun ishti madhë, oh. ka një frikt të madhë që Shqipëria shqip, po Do me thënë ti po shep që është një fenomen shpopulimi dhe po i thua ikni. Do me thënë ato janë duke ikur, janë me ty apo pa ty janë duke ikur. Pytja është, ajo që ku kemi arritur në, në këtë televizion, në, thën, në këtë, këtë pikë që jemi sot, jemi në fjali që hidhe në gjithande, hidhe në rrjetët sociale, hidhe në media, hidhe në televizione, ku pa i bazë argumenti. Nuk kam rëndësi se qëfar argumenti ka, rëndësi ka kjo. Unë e kam thënë dhe një herë që tashme nuk ka rëndësi se qëfar thua, më fa mund të thua gjithë dhe sepse ty do të pritë, ty thua ikni nga Shqipëria, dhe ti gjusë e njerëzve ledzoni nga Shqipria, dhe pjesa ati dhe që është prej është tikri nga Shqipria në rrasë nuk keni këfut së të kushe, kupto? Ti me ndonë që të shfardo që të flitet, me qëllimin e miro po të keq, uh, selektiviteti, pra marja e, e asaj fjale dhe përdorimi për të kryuar lajme të reja, është gati gati një o, po, si ti ndaj... prap, në një kuptim armiksore. Në qëfë se tu të kam, kam prerë pa dashë dhe nuk ishte këtu konteksi, por në qëfë se ti bën një emision për këtë kontekst dhe i më këtë saj gjë, për mua është ati sepse unë kryesisht nga jo qëfar kam kuptuar, duke që në brëndshme në përmedia, kanë kuptuar që një pjesë e gjërave që thuen nuk janë parimore, janë shumë personale. Mund të jenë personale me qeverin, mund të jenë personale me gjëra që janë prishur. Dhe kjo është dhimbja mëj madhe që kam unë për media. Që her paser mund kalosh, për mos e shfrydzo, mos, mos e mërë të gjitha të për personale në tënde, sepse ka, ka njërës atje që realisht ikin dhe nuk është e janë të lumë të rëdhande, që mund të ndërtoni dhe këtu. Sepse unë njofë edhe kompani për shumë, njërës ajti që po bëjnë me 200 veta në punë që përfunësin që janë kompani fantastike, ka, ka gjera shumë të mira, si qka e dhe gjera negative. Negativiteti të e përt është i pa besushëm, Dhe kur ti arrin të bështë të negativit, i pa besushëm, dhe unë vazhdoj të themë që janë t'i koptarë. Nuk të thot i shë proqeverisë, ngri pytjet, ngri pytjet, ngri uh, pytjet për ata. Ka shumë atë. që dëshërën që ta përgjithsojnë atë që pëndot edhe me televizorin në Shqipëri,